Në 13 mars 2020, në paraqitje të rastit të parë në Kosovë, edhe klinika e pulmologjisë ka pasën sfidat e veta gjatë tërë vitit, sa i përket pranimit e diagnostikimit dhe trajtimit të smundjeve me COVID-19. Mi po me ka fundi majit edhe me fillimin e qershorit atëre ka filluar edhe klinika e pulmologjisë ta ndjej barën komplet sa i përket pranimit, diagnostikimit dhe trajtimit të smundjeve me COVID. Sidomos problemet gjatë kësaj pandemie kanë qenë në dy valet kur kanë qenë në ngritje, si ka qenë Korriki dhe Gushti, kur ka qenë numër shumë i madh të infektuar me COVID-19, dhe në ato kohë, them drejtën, fal mobilizimit komplet stafit shëndetësor, kolegëve, mjekëve dhe stafit mbështetës dhe infermierëve, ja kemi dalën. Se të them drejtën, atëherë kemi qenë në çdo tretë natë, kemi bërë edhe kujdestari 24 orëshe. Dhe në anën tjetër, klinika e pulmologjisë i Karat ta bëj edhe një bar, mos them më të madhe, po një bar pak më e komplikuar ka qenë për shkak se ka qenë e vetmja klinikë COVID e cila i ka pritur pacientët dhe ka bërë ka qenë përgjegjëse për të pranuar pacientët edhe COVID negativ, që njëri të bëj edhe diagnostikimin. Kështu që klinika për mëgjiz vazhdimisht ka trajtuar edhe pacient me COVID-19, me COVID në pritje, me COVID negativ. Për ne, si pulmologë, ka qenë në një diçka e re, saj për, edhe komplet për botën, në përgjithësi ka qenë në e re saj përket paraqitjes SARS-CoV-2-shit dhe në fillim normalisht kishte shumë të panjohura dhe paqartësi saj përket aftësisë infektuese të këtij virusi. Masat në fillim kanë qenë më pak të mara, kurse më vonë edhe ne mësum edhe si staf mjekësor edhe si profesionistë edhe për masat edhe për mjekimin e duhur normalisht duke i përcjellën edhe të dhënat të cilat vishin nga organizata botënore e shëndetësisë edhe vazhdimisht duke i përcjellën edhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës edhe njerit edhe Komitetit për pandemi që ka qenë në nivel të Republikës. Vaksinat kanë ekzistuar edhe përpara edhe për infekcione të tjera, atëherë duhet unë rekomandoj që vaksina duhet të mirret.